është një dietë e mirë studiuar. Po. Deri tani është nga dietat më të mirë studiuara edhe është futur në lup aq shumë, unë kam parë pafund studime që është futur në lup që dikush edhe është hedhur për ta hedhur poshtë sepse kemi një konkurrencë të dietat. Vendi 4, 5, 6, sidomos to dietat e konsumimit të lartë të mishit ose paleo ose dieta keto ose tjerë janë futur që ta hedhin poshtë dietë. Dhe normalisht kanë hedhur argumentimet e tyre. Dhe deri më sot, kjo dietë nuk ka rënë poshtë për 20 vite, pra duke qenë në maja, në vend të 2, të 3, të 4 të maksimumeve, ndonjëherë ka dalë në vend të parë, sepse është vërtet një dietë që i ka shërbyer vërtet njerëzve. E qartë. Është faktikisht është një dietë e gërshetuar nga Mediteranea, është se po ta hyjmë në detaje çfarë përmban kjo dietë është tjetër gjë, po është e përzierë nga disa dieta për të dalë në një rezultat, pra faktive të historike që është përmendur më parë. Pra ka kaluar një histori shumë gjatë. Nuk është një histori që doli dikush sot u çmend dhe bëri një dietë. Edhe bëri një dietë dhe shiti, e qartë. Mbi 40-50 vite dhe pastaj disa testime rreth 8 vite, ka kaluar një testim prapë në 5 vjeçar, pastaj ka kaluar prapë në një testim 3 vjeçar, kështu që është ritestuar shumë herë si dietë nga më të rradha që është ritestuar kaq shumë si dietë dhe ka pas edhe kemi fakte shkencore tashmë që është dieta më e mirë për hipertensionin, problemin e zemrës. Disa shembuj konkret, për shembull nëse mund të na i ndash për publikun të kësaj diete. Pra për më praktike më të qartë. Më praktike, dakor. Po faktikisht njerëzit duhet të lidhen, pra fillimisht unë i sugjeroj që të lidhen me dikë, me një dietolog, me një nutricionist, me një person që të merret me problemin e dietës, që t'ia përcaktoj, që t'i japi një ide. Po çdo njeri mund ta bëjë dhe vetë në momentet e para, nëse ai shikoj që ka të vështirë, pra ta testoj një herë, pastaj të kaloj në tek një i fushës profesioniste. Kjo dietë është e bazuar që shkon nga 1500 deri në 2000 kalori në ditë. Dhe baza e kësaj janë frutat, 5 porcione në ditë. Pra një person duhet të konsumojë 5 porcione në ditë fruta. Po. E dyta do të konsumojë 2 deri në 3 porcione perimesh në ditë. Porcione të kuptojmë diçka. Nuk do të thotë pjata të mëdha gjigande. Mund të konsumoj një pjatë drek, supozojmë perime të freskëta, dhe para dite supozojmë ka konsumuar 2 karota. Në darkë ka konsumuar një fije selino ose diçka tjetër. Pra, këtë po e themi si vakt, por një vakt kryesor i perimeve në drek duhet. Tjetër, konsumimi i mishit dhe i peshkut duhet konsumuar, duhet jetë organik, jo me dhjam, por jo në sasi dhe në përditshmëri. Po. Pra duhet jetë i radhuar dhe kjo varet, se tash ka dhe disa nëntipe, kjo varet nga problematika që ka personi, mosha që ka dhe shqetësimet e tjera shoqëruese. Po, shoqëruese, sepse personat që kanë në përgjithësi probleme me hipertensionin, në përgjithësi kanë dhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Kryesisht diabetin, mund të kenë probleme të artritit, mund të kenë probleme të stomaku, pra ulcerës, pra në përgjithësi një pjesë e njerëzve kanë probleme të tjera. Tjetër, yndyrnat e shëndetshme dhe vajrat. Do të thotë dhe arore, duke futur këtu 2 deri në 3 porcione në ditë. Duke futur porcionet e bishtajoreve si fasulet, thjerëzat, qiqrat, këto bizelet, të cilat duhet të jenë pothuajse në përditshmëri, në konsum. Duke konsumuar nga një fixhan, flasim nga një fixhan kafeje. Këto janë baza kryesore dhe largimi bazë këtyre është heqja e sodrave, çajrave që kanë ëmbëlsi ose edhe çajrave normal, por mos kanë sheqer, lëngjeve me sheqer, ushqimeve të paketuara, ushqime të procesuara, ushqimeve shumë të zira, ushqimeve të kavërdisura, mishit të futur në zgar ose të pjekur shumë, pra gjithë këtyre rosticerive, yndyrnave të ngopura, yndyrnave të këqija, yndyrnave me vajra të hidrogenizuara, margarinave, jo sasi e lartë e gjalpit ose pothuajse në fare, dhe prandaj dhe Instituti Kombëtar i Zemrës, i Mushkërive, i Gjakut, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë së Bashkuara të Amerikës, shoqatat më të mira të nutricionit dhe dietologjisë në planet e kanë rekomanduar dhe rekomandojnë si një nga dietat më të mira që duhet të jetë në fokusin e çdo mjeku që t'ia rekomandojë. Dhe duke kaluar pastaj në vitet 2013, është një fakt shumë i rëndësishëm, në vitet 2013 kjo filloi të kthehej në protokoll. Nuk ishte më një dietë. U futën dhe 4 specifikime të tjera që u bë një protokoll, kanë qenë 2 naturopat, të cilët një protokoll mund të quhet dieta, që ishte dieta dash, e dyta mjetet juridike bimore,
duke futur disa bimë dhe disa çajra për të rregulluar problemet e hipertensionit, problemet e arterieve, të venave, etj. E treta, suplemente shtesë, pra disa suplemente shtesë. E katërta ishte edhe aktiviteti që një person duhet bënte në ditë, pra aktiviteti fizik, lëvizja, ecja, biçikleta apo noti, vrapi e të tjerë, pra aktiviteti, po themi, duke futur dhe disa element shtesë të mjekësisë holistike, siç është masazhi, siç është akupunktura, siç është fitoterapia, pra terapia e dritës apo dalja jashtë për shkarkimin e energjive me zbafur e të tjerë, siç është haloterapia, pra terapia kripës e të tjerë, pra u futën disa terapi dhe u krijuan të paktën sa kam parë 6 protokolle të tjera për problemet e hipertensionit, të cilat nga 80-85% që kanë pas rezultat të dieta, pra dieta DASH, në momentin që kemi futur dhe këto nivelet e këtyre protokolleve, rezultati të personat me problemet e zemrës, hipertensionit e të tjera që në tash, shkon në 96% të kurimit të tyre. Pra, është rritur në një nivel shumë herë më të lartë, nëse ne do ta marrim, nëse do ta gëshëtojmë, edhe me kushte të tjera të protokolleve.